Ledri Vula dhe Sara Hoxha janë padyshim një ndër çiftet më të komentuar dhe më simpatik të showbizit shqiptar. Edhe pse u bë e njohur nga marrëdhënia me Ledrin, Sara ka krijuar personazhin e saj, duke mos dashur të përfitojë në asnjë moment nga emri i partnerit. Të gjithë e mbajnë mend vitin që lan pas kur Sara u shpall fituese Dancing with the Stars. Në çdo puntat Ledri e shihte dhe përkrakte nga shtëpia së bashku me Poin e vogël. Ai u bë pjesë e spektaklit vetëm në puntatën e fundit në finalen e madhe. E pavarësisht kësaj, pas përfundimit të spektaklit, siç pritej, nisën thashë theme se Sara e mori çmimin për shkak të Ledrit. Kështu ndoshta për shmangur përsëritjen e historisë në premierën e filmit në kuadër të dashurisë. Ledri e la Sarën të ishte Sara Hoxha dhe jo Sara e Ledrit. Kaq mjaftoi që edhe një herë tjetër të qarkullonin thashë theme nga më të ndryshmet, të cilët arritën deri te ndarja e mundshme e çiftit. Madje ditën e djeshme në mediat online u konfirmua diçka e tillë si një lajm ekskluziv në privé, për të shpërndar në kore kore tek të gjithë të tjerat. Duke mos patur asnjë reagim dhe asnjë lëvizje dyshuese nga vetë zotët e punës, po u jepet mediave më shumë hapësirë për të folur për një ndarje të mundshme. Madje reagimet e të dyve kur janë pyetur për njëri tjetrin i kanë shtuar dyshimet për një krisje. Mbase teksa ne flasim dhe aludojmë, Ledri dhe Sara së bashku me Poemën e vogël janë tani të ulur në divanin e shtëpisë së tyre duke lexuar lajmet që qarkullojnë dhe duke qeshur me njëri tjetrin. Ne urojmë që kështu të jetë. E meqense jemi tek këngët e Ledrit, të tjera vargje i shkojnë kësaj situate. Ata po dojnë mena pa keq. Ne dukemi mirë edhe në ditë të këqija.